nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të ndalemi tek një problematike thekshme e cila është në domenin e të gjithë opinionit publik shqiptar, jo vetëm në Kosovë dhe në Shqipëri, pothuajse në të gjithë Ballkanin. Ndërkohë që po analizohen edhe këndvështrimet të veçanta të saj edhe nga faktorët më të rëndësishëm ndërkombëtar. Tema që do të diskutojmë sot është cilat janë raportet e dy fuqive më të rëndësishme të Europës, pra të Berlinit dhe të Parisit, në raport me Kosovën dhe me Serbinë. Pyetja që shtrohet në ekran është e qartë, pak provokuese, por pikërisht, apo e tradhton Gjermania dhe Franca Kosovën, është një fjali, apo më sakt një pyetje, e cila po qarkullon rëndom në mjedisin politik dhe publik në hapsirat mbarë shqiptare. Për ta bërë këtë bisedë, unë kam kënaqësinë që të kem në studio njërin prej njohësve më të mirë të gjeopolitikës në Ballkan, analistin dhe gazetarin e njohur, Ben Andoni. Ben, falenderoj. Faleminderit. Ben, në rast të do të kërkoja shkurtimisht, si do ta përcaktoje në këto çaste qëndrimin e Francës dhe të Gjermanisë versus Kosovës dhe Serbisë për çështjen e dialogut? Vërtet ka gam të jashtëzakonshme, por thelbi qëndron në peshën që ka Franca dhe Gjermania për Bashkimin Evropian. Janë dy pilarët kryesor që mbajnë forcën e bashkimit evropian, që përcaktojnë deri diku politikat e bashkimit evropian, dhe mbi të gjitha dy vendet të cilat vazhdimisht kanë pasur qasjet e tyre në dialog, dallojnë qasjet e Francës me të Gjermanisë. Gjermania gjithmonë ka qenë më direkte dhe ka diçka në mënyrë metaforike që mund të përcaktojë qëndrimin gjerman, që është qëndrimi i atij oficerit gjerman në momentin e shprënguljes së forcave serbe që i përcaktoi kohën dhe po i maste si kronometër minutat me kronometër edhe kaq me atë të ambasadorit aktual që është në Kosovë. Kjo është metafora e madhe e qëndrimit gjerman. Nga i pozicioni i ashpër, diskret, kanë ardhur një pozicion gjithmonë më shumë diplomatik, pasi Serbia ka avancuar përsa i përket shfrytëzimit të resurseve të saj ekonomike. Do t'i analizojmë sakt. E para, dhe e dyta, të ngjasje shumë interesante në botën diplomatike. Ndërkohë që me Francën është diçka tjetër. Franca gjithmonë ka pasur një pozicion të luhatur, madje edhe në sulmet, kur filluan nga bombardimet e NATO-s. Po, dhe duke ardhur në ditët tona. Unë nuk harroj dhe besoj që tëftuarit tuaj do e shpjegojnë shumë më mirë, prapë një metafor tjetër që rrjedh me monumentin që është në Kalemegdan, në Beograd. Serbët kanë një epistull atje që thotë, ne nuk do ju harrojmë ashtu si ju nuk na lat asnjëherë. Në kohën mbas luftës, ajo është folur disa herë për ta hedhur, është një monument shumë impozant. Ajo jo vetëm i mbijetoi, por ndërkohë Franca është gjithmonë më shumë pranë Serbisë. Nuk është vetëm fakti i minerës litiumit, por është fakti që Serbia është një vend i cili po zhvillohet në disa drejtime, qoftë në aspektin ushtarak, po dhe në pjesën e disa disiplinave të tjera. Po mendoj që në qoftë se Kosova nga në tjetër, larkë të tjerave, larkë ati presionit që duhet ta mirë kuptojmë, Kosova ka një presion të jashtëzakonshëm. Do zhvilloj diçka në mënyrë më interesante në pjesën e resurseve të saj. Bëhet më tërheqës për faktorin. Besoj që do bësh më tërheqës. Problemi i madh në kohën tonë është kjo që ka një mbivlerësim të jashtëzakonshëm të trepçes, ndërkohë që trepçja në kohën tonë është shumë e vështirë për të shfrytzuar. Saktë. Ndërsa Kosova është e jashtëzakonshme në gjithë hapësirën e vet për burimet e para. Dhe në qoftë se shteti i Kosovës do ishte shumë më i kujdesshëm dhe do jetë më i kujdesshëm, sidomos me privatizimet dhe me këtë lloj qasje, unë mendoj që Franca mund ta ekuilibrojë deri diku atë qasjen me Serbinë, por duhet jemi koshient për diçka. Në Serbi janë 120 kompani franceze, në mos gabojmë 12.000 persona të punësuar. Gjermania më shumë. Gjermania ka më shumë dhe Gjermania është vendi i parë
në mos gaboj ke vendet e bashkimit evropian për sa i përket investimeve. Dhe ndërkohë që në Kosovë me masat shtrënguese, një pjesë e gjërave që janë bllokuar janë pikërisht fondet gjermane. Dhe mua më vjen shumë mirë që keni kapur këtë si fakt, sepse besoj që tashmë Kosova duhet vepronte pak një politikë diplomatike pak më unifikuar me Shqipërinë. Resurset tona janë të pakta, zyrtare resurset tona diplomatike janë akoma më të pakta, pa çka se ndihmë. Në çfarë shikoj është e madhe. Ndërkohë, për ta shpjeguar dhe për ta kuptuar më së miri këtë temë, un kam kënaqësinë që për herë të parë në Balkan Talks të jetë zoti Muhamedin Kullashi, ish ambasadori i parë i Republikës së Kosovës në Francë. Profesor Kullashi, ju falenderoj sinqerisht që jeni me ne në Balkan Talks. Ju faleminderit për ftesën. Profesor, në rast se do t'ju kërkoja një parashtrim disi fotografik, si do ta përshkruani ti ju realitetin aktual të raporteve mes Francës dhe Republikës së Kosovës, gjithnjë për sa i përket dialogut mes Kosovës dhe Serbisë? Unë do të përkujtoj faktin së parit si janë ndërtu raportet Kosovë edhe Francë. Franca ka pas raporte shumë të ngushta me Serbinë gjatë dy shekujve, afër dy shekujve. Është fjala për alianca të luftës, luftës parbotërore, luftës dytë botërore, pastaj janë alianca të ngushta që janë zhvillu në periudat paqësore, që do të thotë një bashkëpunim në fushën e arsimit, kulturës, edhe të ekonomisë, natyrisht. Një kthes ose një ndryshim shumë i rëndësishëm që është bërë në qëndrimit e Francës ka shi Kosovës, ka ndodhë në kohë të luftrave në Balkan. Në fjallë tjera, ju kujtohet, ka qenë një luftë së pari në Kroaci, pastaj në luftë Bosnje, pastaj në Kosovë. Ti pare të përbashkëta, të këtyre tri luftave ishin se agresor ka qenë Serbia, edhe ka qenë aktor i krimeve masive mbi popullsinë civile në Kroaci, në Bosnje dhe në Kosovë. Kjo ka qenë temë e cila do të trajtohet. Unë kam qenë në Francë që nga viti 91, pasi që në kanë largun nga Universiteti i Prishtines, pranë Komitetit të Kosovës, dhe tëtë në të cilën janë të buar emrat të mëdhejt e intelektuarve francesë, që kam pasë ndikim në qarqet politike, që janë marë në fillim, që ka qenë Komiteti Vukovar-Sarajev, që janë marë me çështjet politike shumë dramatike. Edhe çështja e Kosovës do të thotë do jetë lufta e tretë në Ballkan. Lufta e tretë do të thotë akumulimi i krimeve masive që Serbia i ka bërë në Bosnjë, në Kroaci, edhe pastaj në Kosovë. Saktë. Edhe një ndryshim shumë i rëndësishëm i perceptimit të Kosovës dhe shqiptarëve të Kosovës nga Franca, qoftë në nivelin politik, qoftë në nivelin intelektualve edhe të medjeve pastaj. Për të dalë të kjo e sotmja, të themi, me duhet ta përkujtoj këte. Kthesa ka qenë shumë e rëndësishme, sepse Kosova, si perceptim në Francë, në publik të gjithë, ka qenë fush beteja ku është bërë lufta në mesjet, me disë sërbëve edhe të turqve tjerë. Kaqë. Prania e shqiptarëve do të zbuluhet më vonë, se ka shqiptarë në Kosovë, qëfar rulli, qëfar status, i kërkesat e tjera, tjera. Këto do të hynë gradualisht e opinioni francez do të hynë gradualisht edhe... Dhe do të kulmojnë me luftën në Kosovë, apo jo? Me luftën e fundit në Kosovë? Pikrisht, do të thotë sulmet mbi Kosovë, krimet, ashpërsimi me fjallë tjera, se ushtria e Miloševićit ka qenë pranishme në Kosovë, krimet kanë qenë të përditshme tjera tjera, por interesimi opinionit francez nis me fillimin e forma e më të rënda forma e më të rënda të krimeve. Edhe opinioni francez do të mësoj që pas ka shqiptarë në Kosovë, edhe që ka probleme të raportet, do të dalin raportet për herë parë me disë Serbisë dhe me disë Kosovës. Po, ndërkohë në lidhje direkte nga Berlini, është zoti Beq Sufaj, ish ambasadori i Republikës së Kosovës në Gjermani, publicist në shtypin Gjerman, por edhe lektor në Universitetin e Shkencave të Aplikuara Makromedia në Berlin. I dashur Beq, falenderoj që jemi ne sot. Knasi Franco, përshëndetje për ju dhe mysafirët.
Në panel. Ndërkohë, pas kësaj panorame të parashtruar nga Zoti Andoni dhe nga Profesor Kullashi, me ty beq doja të futesha direkt në thela, si që themi ne këtej. Ne shpresojmë, thot Manuel Sarrazin, i dërguar i qeverisë gjermane për Kosovën dhe dialogun, ne sigurisht presojmë që Kosova të marrë pjesë në samit përsa i përket procesit të Berlinit. Ne nuk do të aftojmë pastaj Kosovën në mekanizmin e përkohshëm nëse nuk lëvizet me heqjen e masave tregtare, që për mendimin tim nuk është që po sjellin më shumë siguri, por që po veprojnë kundër tregtisë së lirë, madje edhe për produktet gjermane nga Serbia. Kjo është situata aktuale. I ashpër dhe i prerë Zoti Sarrazin si përfaqësuesi i Berlinit zyrtar në qasjen e tij ndaj qeverisë së Republikës së Kosovës. Si e lexove ti beq këtë deklaratë të fortë të Sarrazinit? Padyshim, Franco, faleminderit edhe një herë për ftesën me mysafirin të nderuar. Vetëm dy fjali, domethënë për topikun, për zgjedhjen që i ke bërë sonte Balkan Talks. Lejo të them që Franca dhe Gjermania janë, ose Gjermania dhe Franca, mision kyçëm nga Berlini, janë ajo që mund quhet ying dhe yang i bashkimit e Europian, ajo që Zoti Andoni e quajti pilare, do më thënë ying dhe yang. Do më thënë, asë gjë nuk do bej qoftë kashi i Balkanit, po edhe temave tjera të rëndësishme Berlini, pa Parisin dhe asgjë Parisis do bej pa Berlinin. Do më thënë është diçka që është e domosdoshme nëse bashkimi Europian, sepse bazat janë bërë këtu. Në rekapitulimin historik të cilin e bëri profesor Kullashi, më duhet të shtoj që shikuan nga prizmi Gjerman, po aqe vështirisht edhe për Gjermanin, do më thënë vitin 99 bënd cezuarën e parë, përkatësisht lufta e Kosovës bënd cezuarën e parë historike, ku luftë vafe, së bashku kësora dhe me ish armisht tradicional të Gjermanisë naziste, u ngrit me ajër dhe bombardoi qasjet serbe në Beograd dhe në Serbi gjithandej. Kështu që do më thënë edhe për Gjermanin lufta e Kosovës dhe çështja e Kosovës për post faktit historik paraqet edhe një ta quaj ngarkesë të madhe emocionale. Angazhimi i Gjermanisë në Ballkanin Perëndimor dhe veçanërisht në Kosovë lidhet domethënë edhe me këtë emocion. Po kështu në aspektin historik duhet të përmendi se Gjermania ta them kështu. Derisa isha ambasador ka pas fërkime shumë të mëdha mes Berlinit dhe Washingtonit sepse dua të kyçem këtë temë që ju sonte keni parashtruar dhe zakonisht në ato fërkime si ambasador profesor Kullashi e din, je mes zjarësh. Dhe unë zakonisht kam përdorë gjithmonë një fjali kur ishte administrata e zotit Trump dhe qeveria e zonjes Merkel, kancelarës Merkel, gjithmonë kam thënë një fjali, u thosh jam miqve të mi, edhe Amerikan, në këtë rast ambasadorit Grenell i cili shërben te këtu dhe më vonë u emërua si sekretar, si i dërguari i posaçëm. Dërguari i presidentit, po, u thoshja shikoni, ne jemi Kosovë, Amerika, Shtetet e Bashkuara të Amerikës për Kosovën dhe për kombin shqiptar janë familje. Kurse Gjermania është shtëpia jonë e dytë dhe ne nuk mund të zgjedhim mes familjes dhe shtëpisë. Prandaj ju duhet të zgjidhni këtë çështje. Ajo që dua të them është që ajo që dua të them dhe të vi pastaj te Sarrazin është ne mund të flasim për bushtin gjermano-francez, por patjetër që në këtë kontekst, në këtë sfond, nëse doni, është e paevitueshme administrata amerikane, qoftë ajo demokrate apo republikane. Sigurisht. Dhe këtu vim te pika, Për mua esenciale kyçe që ne kishim në 4 vitet e kaluar, kishim një situatë të re, pas viteve të përpelitjeve të administratave amerikane dhe Berlinit e Parisit, ku nuk kishte një pajtim, të themi, për një angazhim më konkret të koordinuar, ja po themi, të Bruxellit, ku në nënkuptohet natyrisht Berlini dhe Parisi, dhe Washingtonit. Para 4 vitesh, kishim një situatë kur administrata e Biden,
Ajo që Zoti Server, Daniel Server e quajti para ca ditësh, një nga administratat më pro, jo, më falni, këtë se tha Server, por e tha një analist sloven në një konferencë në Prishtinë, administrata më pro Kosovë që kishte Washingtoni në vitet e fundit, për të mos thënë dekadat, dhe kishim një situatë kur patëm një koordinim të përkryer mes Washingtonit dhe Bruxellit, përkatësisht Berlinit dhe Parisit, për angazhim dhe nisjen e asaj që quhet rrugëtim me shumë përplitje deri te ajo që u quajt marrëveshje e Bruxellit. Shini, vetëm emri, vetëm emri. Plani franco-gjerman, plani franco-gjerman ose marrëveshja e Bruxellit, saktë. Dhe aneksi i Ohrit. Dhe tani, pas 4 vitesh, ne kemi arë në një pik ku de facto merremi me çështje të aparaturave të lezer dhe të cefta, ku Kosova dhe më thënë rezikon. Përse arritëm në këtë pik, Beq? Përse arritëm në këtë pik? Profesori e përmendi Komitetin e Kosovës në Francë, me duket se te dosja hë kadareja ka një fjali fantastike ku thotë çdo popull ka rezimin që meriton. Okay. Populli i Kosovës vendosi që ta zgjidh këtë qeveri. Populli i Kosovës vendosi që ta zgjidh Albin Kurtin, kryeministër të Kosovës, Zonjen Osmani, presidentet të Republikës së Kosovës, dhe sot jemi aty ku jemi, domethënë kemi këtë qeveri që meritojmë. Kam vetëm një shpresë që domethënë me datën 9 shkurt, Kosova tashmë është në fushat, me datën 9 shkurt populli i Kosovës do ringritet dhe këtë qeveri e cila në sytë e mi, pas gati 4 vitesh, nuk mund ta quaj qeveri të Kosovës, kjo është qeveri e vetë vendosjes, ajo do më thënë që sot qeveris me Kosovën është qeveri e vetë vendosjes, dhe këtë se ka mund shpike, këtë e kanë thënë edhe zyrtarë të lartë, Amerikanë, në deklarimet e tyre publike, më thënë ne erdhëm në këtë pik, ku nga populizmi, premtimet të cilat natyrisht që nuk u përmbushën dhe degdisjet dhe daldisjet populiste kanë si rezultat që Kosova sot është e izoluar dhe e armisuar me stakeholders, me aksion bajtësit e lirisë dhe pavarësisë së shtetit të Kosovës. Qartë. Qartë. Ben, një temë që e preku zoti ambasador Beqaj. Si arriti Kosova në këtë pikë që të vendoset nën sanksione nga aksionerët kryesor të lirisë dhe të pavarësisë, por edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Është vërtet ajo që tha ambasador Cufaj, edhe për një sens tjetër që zoti Cufaj e njeh organizimin qeveritar të Kosovës, e një në qeliz. Unë kam përshtypjen se simptoma të kësaj që sodhën ardhjen e vetëvendosjes dyherë në fuqi, ishin para parë, koma për para. E para, ti shikoja të frymën gjithmonë më shumë jo amerikane që është në Kosovë, madje po të shkosh tani, është shqetësuese dhe më vjen mirë që Zoti Cufaj e kapi një aspekt krejt tjetër. Ti shikon gjithmonë më shumë artikulime anti-amerikane në Kosovë, të veshura. Në sakt, balafajquse. Balafajquse është një lloj eufemizmi që ne përdorim, por me atë pjesë detyrimi që kemi ne ndaj Shteteve të Bashkuara, kuptohet që është diçka më shumë. Unë e përcaktoj me një fjali që Zoti Kurti tregoi që ishte një lloj kryeministri që donte kjo pjesë enturazhit që është në Kosovë, po Zoti Kurti nuk arriti të bëhej asnjëherë shtetar. Dhe Kosova në këtë moment e kishte nevojë për shtetar. Pse? Ju e dinin fillimet e veta dhe fjalën programatike që mbajti dhe në një farë mënyrë shumë gazolluese në orët e para të fitores. Të fitores, po unë kam qenë atje në Prishtinë. Vjen shumë mirë dhe ju e dini që dialogu ishte prioriteti shtatë. Befas shkoi katri dhe tashmë është i pari. Qa ka sjetë gjatë gjithë të rekove? Jo vetëm ka mbuluar gjdo veprimtarit që qeverisë, por Kosova dhe Shqipëria janë dy vëndet më të varfër të Europës, të paktën nga statistikat e bankës botërore.
Kosova dhe Shqipëria kanë probleme dhe janë dy vendet që janë prioritare për sa i përket korrupsionit. Janë dy vende gjithashtu që fuqim blerëse kanë shumë të ulët. Dhe këto janë ato që ti shikon që një zyrtar i cili nuk e administron do të këtë patjetër do përcjellë narrativa të tjera, do shpiki narrativa të tjera dhe mund vjen keq që në shumë momente pranë Zotit Kurti janë mbledhur njerëz që pretendojnë që janë ideolog, por njerëz që vazhdimisht e kanë vështirësuar narrativën e Kosovës. Kosova në këto momente ka nevojë për një narrativ të themi shtet formimi. E para duke u mbështetur mbi vlerat më të mira që vlerat i ka, dhe dyta të paktën mbi vlerat më moderne të shoqërisë demokratike sot. Dhe për hir të vërtetës, Kosova e ka ruajtur diçka që zgjedhjet prapë janë të mira. Dhe duke vazhduar me këtë narracion për gjatë kohëve, për shembull, që me paqartësinë për fondin sovran, që me paqartësinë për sa i përket politikave të korrupsionit, investimeve, e gjithë pesha ra mbi dialogun, dhe dialogu nuk mund mbahet një shtëpi duke i hequr një kolon. Sakt. Ajo i ka sjell problemet të cilat ata po i përjetojnë në këtë moment. Ajo që është shqetësuese dhe që Zoti Bejt Sufa e shef me shumë optimizëm, do më thënë një rizgjim të themit të popullit Kosovës për një zgjedhje që t'i përshtatet në nëntë shkurt, shqetësimi më i madh është që Kosova mund të shkojë drejt të themi një qeverie koalicioni, po që mos largohet shumë prapë nga kjo narrativ, sepse përpjekjet u bën me PDK-n dhe duket që PDK-ja do ta ndjeki këtë linjë. Qasja e vështirë është ajo tashmë për t'u futur në ullit e procesit Berlinit. Ai mbahet mbas disa ditëve dhe ndërkohë Kosova problemin më të madh ka atë me marrëveshjen bazë që është CEFTA. Sakt. Dhe që është e mirë pranuar nga të gjithë. Ju e dini që marrëveshja e CEFTA-s ndihmoi vendet e Visegradit që të avanconin. Dhe Kosova e kishte mundësinë më të madhe që jo vetëm të respektonte kanonet e CEFTA-s, por në një moment ta largonte këtë narrativ të ashpër dhe ta përdorte sa më shumë për përfitimet e popullit saj. Të them një element. Në momentin që Kosova vuri embargon me madhrat serbe futeshin gjithmonë më shumë nga Maqedonia me paketim tjetër. U bë pjesa e targave, një gati e mbyti narracionin e Kosovës. Para 3 ditësh isha në Kosovë, makinat serbe tashmë qarkullojnë lirisht me targë, sepse është normale. E njëjta gjë me dinarin. E njëjta gjë tashmë me politikën e dinarit në mes janë futur struktura të kontrabandistëve që u bien në qarp serbët e Kosovës. Do të thon paratë merren nga Rashka dhe janë njerëz të tjerë që futen, po themi element thjesht. Po që janë tepër të signifikativ për të kuptuar realitetin në terren. Një shtetar i mirë duhet t'ia bëj jetën sa më të qetë të gjithë qytetarëve të gjithë qytetarëve dhe në mendimin tim ndoshta bashk kolegët e panelit ndoshta mund të kenë mendim të kundërt, po do doja që serbët që ne i dim janë peng i Beogradit dhe me shumë probleme dhe në Kosovë, pa çka se po fashiten, po fashit shumë gjëra dhe mos harrojmë janë vetëm 40.000 veta janë në veri. Të arrish të bësh një diskriminim pozitiv dhe mundësit janë. Kam dëgjuar para pak muaj para se Zoti Thaçi të shkonte në Hagë, që një serbi u drejtua serbisht në mbledhjen me komunitetet. I tha, Zoti Thaçi, ti je presidenti jonë. Ti përgjigjesh për këtë, nuk na ke bërë këtë dhe këtë. Nuk, mua nuk më duhet në Beogradi, tha kështu. Në basë saj nuk di se që kanë ndodhur me atë komunitet, po kam përshtypjen ata ishin serbët e jugut, ose të Graçanis e se kështu. Do doja që ky lloj narracioni shtet formimi për Kosovën dhe administrimi i Kosovës të ishte më bazik. Qartë. Po me çfarë kuptoj, një pjesë e dikastereve dhe Zoti Cufa e preku edhe ambasadori e preku pak me kujdes, mbaj njerëz të cilët nuk u takon ai post. Dhe kjo pjesa që vetë vendosja bëri zëvendësimin e elitës qeverisë lë jashtëzakonisht për dëshiruar.
Shqiptare dhe ata, apo jo? Ambasador Kullashi, ndoshta në një gjuhë as pak etike, ambasadori Jeff Hovenier, vetëm pak ditë më parë në Prishtinë, përdori një fjali të urtë si pas ti, apo praktike pragmatiste nga ana e ti. Mos u rinoni në derën e klubit ku dëshironi të antarsoheni. Unë desha të them së pare që jam plotësisht dakord me atë që tha ambasadori Bet Sufaj dhe Ben Andoni. Edhe më duket që problemi pikrisht lidhet me këtë temën, të themi, të që ka dalë sa i përket mundësisë se që mallrat nga Serbia të hynë në Kosovë në vitin 23, do të thotë ishte ndalesa, e cila kjo problem, edhe për herë parë ne kemi faktikisht kërcënimet që vijnë nga Gjermania, edhe thonë ju në këtë mënyrë. Zoti Mazarani ishte dy herë u takua me kryeministrin. Edhe po asnjë lëvizje, do të thotë ai thjesht thoshte na lejoni që të mos pengohet hyrja e mallrave nga Serbia, më tepër që një pjesë atyre mallrave faktikisht janë të ndërmarrjeve ekonomike të perëndimore janë, edhe që nuk e kuptonin ata pse pengohen këto. Ne kemi tash që më tepër se një vjet një qëndrim të prerë, të ngurtë, një qëndrim që përse, nuk mban dialog faktikisht. Përse profesor Kullashi? Po, është problem i një qasjes të themi të zotit Kurti, të së paku të ngurt, të them. Edhe ne jemi në situatë Kosova është tash që të përjashtohet nga CEFTA. Në vitin 2007 Kosova ka hynë. Edhe përse, se do të thotë mallrat e ka mundësi të hynë armët e tjera tjera. Gjermanët thanë, zyrtarisht, ne do të vejmë rezet X në kufi, do të bëhet detektimi madhore. Nëse ka ndonjë problem, ne jemi aty që do të pengojmë hyrjen e armati. As kjo nuk mjaftoj që Zoti Kurti të ndroj qëndrimin edhe pikpamin e vetë, por qëndrimi për 2023 ashtë jeshtë jo. Edhe as pak nuk ashtë i shqetsu me faktin që Kosova mund të përjashtohet, këto janë tash ditët e fundit, mund të përjashtohet nga CEFTA, edhe kjo lidhet pasaj edhe me një qasje të zotit Kurti, edhe ndaj të themi temave tjera që kanë të bëjnë me bashkëpunimin me përfaqësues të fuqive të mëdha në Prishtinë. Vërejtja nuk të cilën ndërkombëtarët shumë rregullisht tash ka muaj që i bëjnë zotit Kurti, janë refuzimi i komunikimit, refuzimi i bashkërënditjes, refuzimi i koordinimit. Ato probleme me veri që nuk janë probleme që nuk mund të zgjidhen. Pse ato dramatizohen deri në atë mas, edhe ne kemi ajo ngurtësi ose një qëndrim që e quaj jo politik. Një qëndrim i cili nuk është në interes të Kosovës, ne nuk e kemi pas këtë tip të probleme me qeverit e më pash. Ato kanë pas të metat të tjere. Por një blokim i komunikimit me përfaqësuesit e shteteve të cilët kanë pasur rol vendimtar në çlirimin e Kosovës, në rindërtimin e Kosovës, edhe në krijimin e lidhjeve me shumë shtete. Unë vetëm dua të përmend shifra shumë të thjeshta. 108 shtete Kosova ka krijuar në sajtin e mbështetjes së vendeve perëndimore, njohjen nga 108 shtete, ajo nuk ka qenë veç njohje thjesht formale, por ka qenë vendosje e lidhjeve të ngushta politike, ekonomike, kulturore me gjitha ato vende. Ne e dim, me Beqen, ai ka qenë në Berlin, unë kam qenë në Paris, kam qenë në Paris edhe para se të bësha ambasador, edhe përpjekjet me fjalë tjera që këto vende kanë bërë, që Kosova të ketë sa ma shumë, me fjalë tjera, komunikime, lidhje me shumë shtete. Edhe e ne kemi pas një mbështetje shumë të theksuar, cila i habiste diplomat tjerë. Eksakt. Diplomat tjerë, mund të them nga Amerika Latine, si është e mundur që në Paris vinë regullisht ministrat nga Kosova, vinë zyrtarët më të lartë, shkojnë delegacionet nga Franca, aty është një komunikim, ata nuk e kuptonin. Edhe ne jemi në situatën në të cilën kryeministri nuk ftohet nga homologët e vetë. Ka një kohë që ai nuk ftohet. Kjo është e vërtetë. Edhe nuk është normale, as pak nuk është normale. Problemi do të thotë, ne jemi në një situatë ku kjo qeveri ka problem të komunikimit me përfaqësuesit e bashkisë ndërkombëtare, edhe pikrisht me ata që e kanë mbështetë Kosovën. Të gjitha fushat, prej çlirimit, rindërtimit deri të vendosjes. Nëse
ne nuk e kemi, prej që Zoti Kurti ka ardhë në pushtet, as një njohje të rritë, as një integrim në organizatat të mëdha ndërkombëtare. Kosova, nësajet të një politike tjetër, nësajet të gatishmërisë dhe fuqive të mëdha që të ndihmojnë Kosovën, Kosova ka hyrë në 33 organizatat të mëdha. Prej ardhjes Kurtit, asgjë, dhe të tëtë, zero bashkëpunim, as një lidhje serioze me disë institucioneve të Kosovës, sepse thjesht nuk kanë qenë të motivuar, nuk e kam kuptu këte, pse ashtë e nevojshme që ky mos bashkëpunim të shkoj deri në atë shkollë. Edhe është një situatë krejt tjetër, rasti këtu me këto maldra të themi është vetëm njëri nga shembujt, edhe mos i çuditni me atë shembullin e ambasadorit, sepse janë gjëra më të rënda që janë thënë në komunikimit me distyre, edhe ata nuk e kuptojnë, pse kryeministri nuk e kupton rëndësin që ato shtete kanë pas që një qerek shekulli për Kosovën, pse ai ende nuk e ka të qartë këtë, edhe pse nuk merr një qëndrim tjetër edhe qeveria ndaj bashkësisë ndërkombëtare. Po. Beq, doja ta vazhdonim bashk. Ajo që të bëm përshtypje është edhe vizita e fundit e kancelarit Scholz në Beograd, në nënshkrimi marrëveshjes për shfrytëzimin e mineralit litiumit, dhe kjo qasje e Berlinit, shpeshherë unë e kam ndjekur median në Kosovë, njësoj si ju, duket sikur po e përcjell një lloj tradhtie që Berlini po i bën interesave të Kosovës për hir të interesave të veta ekonomike të mirë filta. Shem, i faleminderit Franco, nuk shoh potencial për supozime të tilla, nuk shoh argumente për supozime të tilla. Nëse e shohim, domethën thash yin dhe yang, çështja e Parisit dhe Berlinit i bie domethën Macron bleu përkasisht Vučić bleu nga Macroni avion dhe kancelari Scholz mori nga Vučići litiumin, përkasisht do e marrë. Ne, këto janë gjëra që lidhen me interesa thellësisht dhe kryesisht ekonomike. Ju e dini që një Gjermani ka bërë gabime trashanike kur është lidhë me një Rusi dhe do më thënë nga varësia, por duat lidhën me atë që Andoni e tha më herët për mallrat. Kujtoni ju që nuk ka shkëmbime për kundër sankcioneve, kujtoni ju që nuk ka shkëmbime mallrash mes Rusisë dhe Gjermanisë, natyrisht që ka. Nëse shihni statistikat në Gjermani, shtetet e Kaukazit kanë rritje dikun 800% në shkëmbime tregtare me Gjermaninë. Dhe nga Kaukazi futen në Rusi, që i bie domethënë malli ecën. Për të kthyer tek çështja dhe sidomos tek ajo që profesori tha, çështja e CEFTA-s është sërish një, them, pika e fundit në vazhdimin e absurdeve të kësaj qeverie dhe të këtij kryeministri. Ne jemi në një situatë kur de facto përposa se kemi një qeveri të vetëvendosjes të izoluar dhe një kryeministër të izoluar, ne kemi edhe një situatë ku në fakt, dhe kjo është tragjikja, askush s'do të merret me Kosovën më. Thjesht janë lodhur. Dhe tani vim në një situatë ku natyrisht sidomos Parisi dhe Berlini, por edhe Washingtoni, nuk duan ta bëjnë gabimin e administratës presidentit Trump, ku do të nxisnin një themi shtys drejt rrezimit të mundshëm të kësaj qeverie dhe qeverisje dhe vet viktimizimit të Kurtit. Jo, kësë radhe kemi një situatë tjetër. Pyetja që ju më herët i bët profesorit është mëse e drejt, ku përfaqësuesit e bashkësisë ndërkombëtare në një forma tjetër edhe mund të përzihen në fushatën elektorale dhe në mënyrën më të vrasht të mundshme dhe jo diplomatike, ti tregojnë kësaj qeverie që marrëdhëniet mes qeverisë dhe shteteve aleate janë normale, që është një rend, që është një gënjeshtër. Shikoni, tër modeli kurti, pas 4 vite qeverisë e ne nasjellë të një përfundim, agenda dhe jo vetëm ne, tu duhet të jemi shumë i sinqert me ju dhe me publikun, por në ndërkohë edhe kancelarit e perëndimore, në bazë të kronologjisë, analizës dhe konkluzionit,
Agenda e kryeministrit Kurti nuk është agent e Kosovës. Pyetja e kujt është, nuk është në dorën time ta ja përgjigjen, sepse nuk e di, por kjo agent nuk është e Kosovës, do më thënë. Çështja e parë. Çështja e dytë, një kryeministër populist operon me mjetet, përkatësisht instrumentet e ti populiste, dhe për populistët është gjuha e sugestionit ajo që gjithmonë mbretëron tek militantët dhe tek masat. Vetë fakti, do më thënë, që hidhet me eter, ne kemi marrëdhënie të mira me Amerikën, Amerika ne jep kryeministrit sinjale, Berlini jep sinjale që ky të veproj dhe ta shtrin, thojza, ta shtrin sovranitetin në veri, është një sugestion që do më thënë mirë jemi, as pak si jemi mirë. Qartë. Dhe jemi të izoluar dhe të armisuar me këtë qeveri. Ben, doja të vazhdonim bashkë. Përsa i përket qëndrimit të këtyre dy kancelarive ndaj Serbisë, por edhe me impakt në Kosovë, folëm për marveshjen e litiumit, folëm për marveshjen për aeroplanet Rafale, ndërkohë që edhe Shtetet e Bashkuara nënshkruan një marveshje me Serbinë. Ndërkohë, nga ana tjetër, tre këto kancelari janë shprehur që marveshja e Bruxellit dhe aneksi i Ohrit, pra plani franko-gjerman, është gur themeli mbi të cilin do të ngrihet. Dhe nga ana tjetër, qeveria serbe insiston pa fund tek çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe, që duket sikur është ndryruar në nyjen gordiane që nuk po ka shpat që ta çaj. Ka një problem këtu edhe me qasjen serbe. Për shkak sepse qasja serbe në çdo hap të dialogut është munduar që të peshkoj vështirësit e qasjes diplomatike të Kosovës. Sakt. Dhe në këtë rast, Kosova për pos tjera, për pos gabimeve që Kosova i mbjell vetë dhe Korja pastaj është akoma më e dhimbshme se bëhet ko më pas, është përballur me një shtet i cili vazhdimisht e ka si paradigëm që nuk do e njohë i Kosovën. Në këtë vazht, Kosova gjendet edhe para një paradoksit madhë të ditve të funde, që Zoti Lajçak pretendonte që zonja Brnabić kishte hequr letrën, ndërsa ajo pretendonte që letra ishte sërish atje. Çka duhet të them? Kosova gjendet në këtë qertull shumë të vështirë, prandaj Zotit Kurti, në mendimin tim, përse i përket dialogut, i duhet pa tjetër ndima e aleatëve më të ngushtë. I duhet, përveç asaj që e thoni me të drejt, i duhet dhe përcaktimi vijave të kuqe. Dhe tek vijat e kuqe, e pare ishte një qëndrimi për bashkët edhe me paraardhësit e ti. As diskutohet në çdo hap të Kosovës, janë bërë hapat mira dhe hapat këqi. Por, të gjitha bashkë, të gjitha kanë ndikuar për shtetëformimin e Kosovës. Vetëm në përmjet atyre, po kuptohet ndihmës së madhe të SBA-s dhe Britanisë dhe Gjermanisë dhe Francës, u shkuat tek 108 njohje, tashmë ato kanë zbritur. Në këtë sens, po thoja që sidomos në marrëveshjen që është bërë, Kosova të paktën duhet bënte disa gjëra procedurale dhe tashi duhet vendoste dhe duhet ta bënte efikase shërbimin e vet diplomatik. Pse? Nuk i kushtonte asgjë. Që nga momenti vitit 2015, kur gjykata kushtetuese i tha që vërtet asociacioni nuk shkon, por mund të riparohet këtu. Dhe atëherë duhet bëjë ndërhyrje e menjëhershme. Të kishin një draft të tyrën dhe të gjithë pranuar. Të dakordsuar. Dhe ti tregonte si shtet potent, megjithëse ti jemi të kuptueshëm, as dy dekada nuk është Kosova. Por këtë tregonte një pjekuri dhe diçka më shumë. Ju e dini, vetëm në ditët e fundit, zonja Gërvala, madje duke shmangur dhe presidentet në vendit që ka tribute për politikën e jashtme, thanë që kishin gati një dokument të tillë. Pra, në të gjithë sferën e dialogut që tashmë mbështetet mbi planin franko-gjerman, Kosova duhet bënte hapa të vegjël, po ti përgjigjesh me një lloj të themi pariteti dhe konstruktiviteti. Dhe një lloj kosi në raport me ndërkombëtarët përballë një Serbie gjithmonë më shumë refraktare. Por duke mos treguar të themi një sens vasaliteti që Zoti Kurti e tepron, sepse ai nuk është vasalitet, por është ndihmë.
Kosova kështu siç po vepron në mendimin tim qofshë e gabuar, po Kosova mund të shkojë drejt një Tajvani në kështu, por Tajvani është një fuqi shumë e madhe ekonomike. Por Kosova mund ngjeret një Tajvan shumë i ngushtuar. Pse po e them këtë? Kam qenë gjithmonë kritik ndaj diplomacisë shqiptare. Në fakt kur kam pyetur më shumë, diplomacia shqiptare në shumë momente është vënë në ndim të Kosovës dhe ka pas gjithmonë refuzime, për shembull, qoftë edhe për antarësimin në Këshillin e Evropës. Në ministrinë tonë të jashtme ka pasur departament që është përkushtuar asaj. Dhe Kosova ka qenë jo refuzuese, por ka qenë shumë pasive dhe... për të marrë. E njëjta gjë ndodhi me UNESCO-n, që shumur vetëm për 2-3. Dhe të kalojmë tek dialogu që ju e thoni me të drejtë, Kosovës i duhet të bëjë hapa të thjeshtë. Dhe kjo pjesa që po shfrytëzohet shumë në media dhe ka shumë njerëz që thonë është trirë sovranitetin veri, në fakt në mendimin tim, po besoj edhe ambasadorët mund ta shpjegojnë akoma më mirë që Kosova e ka një sovranitet në veri. Në momentin që ti merr paratë në doganë, pa çka se serbët kanë pas fuqi dhe kontrabanda, atje ka qenë dhe është, edhe është. Po. Në momentin që ti merr nga dogana, merr një sasi parash, ti e ke sovranitetin tënd. Do më thënë, ngritje e flamujve të ashtë në mënyrë simbolike që i ke një cep dhe që do të jeqin prapë sepse zjedhe do bëhen zjedhe dhe do fitoj shumë. Prapë gjëndja do këthejet atje ku është. Prandaj Zotit Kurti do i duesh, dhe për mua tashmë dialogu është i fshirë dhe Zoti Kurti po punon që të fitoj pikë në fakt për zgjedhjet e tij. Po besoj që pasardhësi, me ç'duket gjasat janë prap për Zotin Kurti dhe në koalicion me dikë tjetër, të jenë pak më të vëmendshëm sepse kjo politik do i rëndoj brezave. Dhe e dini cili është problemi më i madh tani, nuk është më dialogu. Problemi më i madh është që Kosovën po e zbrazin shqiptarët, Shqiprin po e zbrazin shqiptarët. Ne po shkojmë, gati popullsia jon po shkon sa që ishim në vitet 50, fillim pas luftës dytë botërore, ku Shqipëria u shkatrua, ku se Kosovën nuk e shkatroi gjithë ish Jugosllavia në kohën e Titos edhe më vonë, i mbjetoi domethënë me natalitetin dhe gjitha dhe po shkatrohet tash me këtë lloj politike. Kjo është e papranueshme. Saktë. Ndërkohë, doja të vazhdoja me profesor Kullashin. Profesor, përsa i përket raporteve si që preku dhe Zoti Andoni, lidhur me politikën e jashtme të Kosovës me Francën. Ju e shprehët në ndërhyrjen e fundit, por doja të isha më i qartë. Fakti që duket sikur Franca po i kushton në rëndësi të konsiderushme raporteve të saj me Serbin, duket sikur e ka dhe kjo politike konfrontimit apo e ballafaqimit të Zotit Kurti me kancelarit më të rëndësishme. Çfar krijon në mjedisin politik, por mbi të gjitha për sa i përket dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, e cënon atë? Fatkeqësisht, problemi është vërtet me një mungesë të një politike të bashkëpunimit. Shumë haptazi e thonë përfaqësuesit e fuqive të mëdha në tekstet, ata janë të shqetësuar pse mungon bashkërenditja. Do të thotë që Kurti të ulet me ata edhe të bisedoj lidhur me çështje të raporti me Serbinë, është çështja e marrëveshjes e tjera e tjera që është një çështje që duhet të zgjidhet. Problemi, ata e thonë po kështu haptazi, e thonë se Kosova është shtet sovran. Të gjitha këto shtete që kanë njohë Kosovën, ata e rritheksojnë përsëri që Kosova për ne është shtet sovran. Ne nuk e tërheqim, askush nuk e ka në mend të tërheqim. Nuk e diskuton. Janë këto, të themi probleme ose të metat të kësaj qeverie, problemi komunikimit me ndërkombëtarët që kanë pas rolin që kanë pas. Edhe profesor, është çështje komunikimi apo është çështje strategjie? Dhe çështje e qëndrimit në raport me ndërkombëtarët vizavi qasjes që ata kanë për sa i përket politikës së jashtme dhe çështjes më të rëndësishme, dialogut Kosovë-Serbi. Unë mora formulën më të thjeshtë, me që ato më parë i thash problemet që janë të raporteve me këto fuqi të mëdha, edhe ku për herë të parë faktikisht ka ndodhur që një qeveri
të veproj ashtu siç vepron ndaj ndërkombëtarëve të cilët kanë pas rol vendimtar, edhe kanë sot e tutje. Ato janë vende, më lejoni vetëm të përmend shembullin, arsyetimin të cilën Zoti Kurti e jap pse nuk lejon hyrjen e mallrave nga Serbia. Do të nuk është çështje tregtisë, por kjo është çështje e sigurisë nacionale. Edhe ne kemi si të harrojmë një epizod para prake që kemi pas, për shembull, kur Kurti posa erdhi në pushtet, edhe ndërmorin i mas që të dëshmoj sa është ajë për të mbrojtjen e sovranitetit të Kosovës edhe qështjen e targave, ndryshimi të targave kryen tensione e tjera e tjera. Edhe ajo që ndodhi ishte që Vučići koncentroj trupa ushtarake në kufim e Kosovën. E vërtet. Edhe u shkaktu një tension në Balkan, ishte kërcenu se tjerë. Qështjen e zgjodhen me gjithat e fuqit e mdha që janë. Pikërisht. Edhe ishte doli publikisht tri reshta të letres që shtatë madhuria ushtrisë sërbe ja dërgoj kryetari Vučić, edhe i tha, zotri kryetar, ne kemi marë një shkres nga shtatë madhuria e NATO-s, ata na spjegojnë me qëfar orarin do të vinin trupat e NATO-s, edhe si do t'i përgjigjëshin për pjekjes që ne t'hymë në Kosovë. Me fjallë tjera, shefi i shtatë madhurisë sërbe ja tërhiste vretjen prezidentit, me atë koncentrim të trupave tjera, edhe u larguan ato trupa me njëherë, Vučići u tërhoqë. Problemi është se karshi një veprimit të tilë, kur t'i ka pretendimin, a i donë sovranitetin, t'a fitu e të se nuk eksiston. Vučići e mdoja e thonë, po e keni sovranitetin, ne e mbrojtë. Edhe krizën që është kaktoj me ato tabelat e makinave, e zgjodhen prapë në ndërkombëtarë. Ata pas një kohë i bindin sërbët që ti pranojnë tabelat që janë të Kosovës. Në fjalë tjera, ne kemi situatën ku e ka kriju një problem, ka kriju tensione midis Kosovës edhe midis vendeve aleate, edhe tensione midis Serbisë, edhe këtë çështje kanë zgjidhur përsëri ato shtete të cilat e kanë shiru Kosovën, e kanë rindër tu Kosovën, edhe që përsëri i dërgojnë publikisht edhe i thonë, ju lutem, hapuni ka bashkë renditja, ne duhet komunikojme se doni me zgjidhë diçka. Në një përgjigje që e ka ndo zyrtar të lartë të këtyre fuqive të mdo, thamë, a i ka premtu se do të bashkë rendit, mirë po nuk e ka bërë këte. Që me fjallë tjera mungon bashkë renditja, edhe a i mendon se do të thotë, i zgjedhur si kryetar, a i zgjidhë të gjitha problemet e Kosovës, në qëfar mënyrë i zgjidhë, ne për shofim që sa bëhen ato dhe më të rënda, po sidomos dëmtohet, ne pam, kujt i konvenon kjo? Ashtë pytja e cilja imponohet. Kujt i konvenon dëmtimi i raporteve të Kosovës, raporte ndërkombëtare, diplomatike e tjerë, dhe vendet aleate që kanë rol kyç për Kosovën. Kjo ishte dhe pyetja ime e fundit për të tre, ju, zotërin panelist. Jo vetëm Serbisë, por edhe Rusisë. Ata janë shumë të kënaqur. Ka reagime tjera e ndëgjojmë që mund t'i... Janë shumë të kënaqur që kjo qeveri nuk din, me fjalë tjera, të ketë një qëndrim, të them, konstruktiv, të ketë një qëndrim të frytshëm. E quaj një politik më të butë shpreje, do të isha një politik shtertë në krahasim me shtetet cilat kanë rol kyç edhe kanë pas rol që një qerek shekulli, që e garantojnë lirinë e Kosovës, që e garantojnë bashkëpunimin, që e kanë bërë të mundur antarësimin në shumë organizate e tjera e tjera. Edhe ne kemi këtu problemin, faktikisht. Kjo është problem edhe është shumë me rëndësi ato që e tha Beqa, është që është i opinionit që duhet t'i hapin sytë për kënë do të votojnë. A do të votojnë për një qeveri e cila që 4 vite e ka izolu Kosovën. Ne kemi faktet shumë konkrete të izolimit të Kosovës. Në fjallë tjera, mas pari vetë, kryeministri e ka izolu vetë vetën. Se Saraza, lidhur me hyrin aty malet, tha, ju duke refuzuar të leni hyrin e atyre malënëve, ashtë Kosova vetë që për e mbyllë vetë vetë. E vërtet. Kjo është jeshtë kundër interesave të Kosovës. E kuptoj qartë, profesor Kullashi. Duke qenë se po i afrohemi fundit, i dashur Beq, doja që në këtë ndërhyrje të fundit tënde në këtë emision, mendon realisht, duke qenë se është fare afër, që Kosova mund të përjashtohet nga CEFTA dhe nga procesi i Berlinit, dhe nëse po, çfarë do të thotë kjo
për qëndrimin e Gjermanisë ndaj Republikës Kosovës? Faleminderit Franco, nuk të përgjigja, do më thënë qysh në fillim, për Kosova është nga ajo që unë di duke negociuar edhe në këto qaste, rreth çështjes CEFTA, dhe do të ishte keq, po Kosova nuk do përjashtohet nga procesi i Berlinit, nga ajo që unë di me datën 6 dhe 7 tetor, në do ketë një takim mes kancelarit Scholz dhe presidentit Serb Vučić, kurse me 14 tetor në samitin e shtefave të shteteve të Ballkanit Perëndimor, në procesin e Berlinit, nuk do jeti pranishëm Berlin kryeministri Kurti, por presidentja e shtetit Zonja Osmani. Arsyet nuk i dim, mund t'i marim me mend, dhe sepse është një proces rotacioni mes presidentes dhe kryeministrit, por fakt është që ne kemi një kryeministër të izoluar, dhe gjitha këto që i tha qoftë Andoni, qoftë profa Kullashi, mbin të ajo që unë vezlia ime qysh më herët e tha, agenda e ti nuk është agenda e Kosovës, dhe kjo është domethënë, dua të shoh domethënë t'jap shpresën që nuk do ngjaj 6-1, por kjo na bie te fjalia ose konkluza ime dhe bindja në fakt ime personale që me Kurtin as smerren me dëshirë, dhe i replikoj Andonit, për dallim prej tij, unë mendoj që Kurti nuk do jetë më kryeministër i Kosovës. Domethënë nuk do jetë kryeministër i Kosovës. Kjo është një temë, kjo është një temë tjetër, sepse por nga ana tjetër beq vetëm ta përfundoj Franco, e kam shumë të rëndësishme. Ne nëse shohim drejt, çështja është kjo. Në nëntor të këtij viti ne do kemi një administratë të re në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. O do jetë administrata Trump, o administrata Harris. Personalisht, mendoj që do jetë Trump, nga ajo që vëzhgoj. Si do qoftë, në të dy rastet, edhe nëse Zonja Harris do bëhet presidente, cilat janë kartat e Kurtit? Kurtit të fortifikuar në konsulatën e Kosovës në New York. Shihani agendin, takoj vetëm dy emisarët, zotin O'Brien dhe zotin Lajçak, të cilve kësoradhe u tha marveshja duhet të përmbushet e plot, nuk parashtroj me kushte, nuk lypi me në nënshkrime dhe gjëra tila, do më thënë, kjo tërheqja taktike e ti nuk do pi me uj, sepse, shikoni, deshëm s'deshëm, dhe kjo është një realitet, i cili e përfshin edhe zotin Saracin, edhe emisarët tjerë, dështimi i implementimit të marrëveshjes së Ohrit është dështim edhe për diplomatët e Parisit dhe Berlinit dhe Washingtonit. Sigurisht. Sepse ne ishim vetë diplomat, do më thënë, kanë investuar kohë dhe energji, dhe nëse zoti Kurti kujton që do të bëjë një reset, dhe do bëhet si kur zëndodhi asgjë, e ka gabim, në fakt muajve të fundit, është duke e ndjerë më së miri në lëkurën e ti, se çfarë është duke e ngjarë ati dhe ambientit të ti politik me cilin ai provon, do më thënë, të shpërthej rrethin, po unë kujtoj që është vonë, për çdo që është tepër vonë. Faleminderit. I dashur beq, falenderoj për ndërhyrjen dhe për pjesëmarrjen në këtë emision. Fundjavë të këndshme. Po ashtu doja të falenderoja dhe profesor Kullashin për ndërhyrjen e tij në këtë emision. Shumë mirënjohës profesor dhe kënaqësi që për herë të parë ishit në Balkan Talks. Ju faleminderit për ftesën. Faleminderit. Ben, doja të vazhdonim dhe pak bashkë. Si e sheh këtë ecurinë e raporteve të kryeministrit Kurti me emisarët apo me kancelaritë të paktën deri në shkurt? Është diçka që duhet ta qasim në fakt të dy ambasadorët që zoti Kurti në paketën shtrënguese të 300 milion eurove është edhe ai, domethënë sepse është zyrtari më i lartë i Kosovës në aspektin ekzekutiv, është i kufizuar nga kontaktet ndërkombëtare dhe kjo është arsyeja që ai nuk ka pasur takime dhe kjo është arsyeja që nuk ka prej kohë shpritje, përveç se pati bilaterale, të nivelit të lartë me përfaqësues të shteteve të tjera. Takimin e kortezisë me zotin Macron në hapjen e lojrave olimpike, vetëm kaq.
Dhe në New York ishte me kryeministrin Mitsotakis. Dhe në atje po, keni të drejtë. Çka dua të them është që tamam Kosova në këtë moment edhe Zoti Kurti duket sidomos enturazhit të tij janë të dehur me pushtetin. Dhe me çfarë kuptohet ata kanë akoma janë të dehur po kanë akoma etje për këtë lloj dehje që do të thotë ata duan me çdo kusht që ta mbajnë pushtetin. Nuk besoj që zgjedhjet e ardhshme do jenë zgjedhje më të mira se sa zgjedhjet më përpara. Dhe kjo na bën që të besojmë që dialogu duhet i vështirë, përveç se ardhja e Zotit Trump, në qoftë se do ndodhi, do jetë gati me ndarje parciale për Kosovën. Ndarje qendrimesh, ndoshta edhe ndarje teritorish. Pra jo teza që ra mund të riaktivizohet. Po, pa jo ka qenë gjithmonë kështu. Ma dhe të them diçka tjetër që mund të keni si referencë, për para pak kohësh është botuar një libër shumë interesant, Vilajeti Kosovës, që flitet për Kosovën deri në lidhjen e Prizrenit. Më besoni, problematikat e gati një shekull e gjysë për para janë njësoj në ditët e sotme në Kosovë. Pa njohur të shkuarën, nuk shkon do të shikosh të ardhmen. Dhe duket që Zoti Kurti, në mendimin tim, në këto momente nuk është se po vepron keq në Kosovë, sepse ai e çoi në këtë drejtim, por se ky fitim pozitiv që po bën para asaj i shërben vetëm pikëve në zgjedhje. Për agjendën e brendshme politike të tij, por jo Kosovës dhe politikës së saj të jashtme. Tregoi, do të them atë që thash fillim, tregoi që ishte, arriti ta mësonte punën e kryeministrit, por nuk arriti të bëjë dot shtetar. Po. Arben, falenderoj sinqerisht. Faleminderit juve. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ne do shkëputemi për një hapësirë publicitare dhe në pjesën tjetër të Balkan Talks unë do të zhvilloj një bisedë ekskluzive me profesor Ivan Videnović, i cili është lektor në Universitetin e Beogradit dhe një prej analistëve të njohur politik në Republikën e Serbisë. Mos u largoni vetëm pas pak sërish së bashku.
Gjermanisë ndaj Republikës së Serbisë. Për ta bërë këtë bisedë, siç ju njoftova në fillim të këtij emisioni, un kam kënaqësinë që në lidhje direkte nga Beogradi të jetë profesor Ivan Videnović, i cili është pedagog në Universitetin e Beogradit dhe njëkohësisht analist i respektuar politik në Republikën e Serbisë. Profesor Videnović, ju falenderoj sinqerisht që jeni me ne sot. Thank you very much for inviting. Faleminderit për ftesën. Është një privilegj të jem pjesë e programit tuaj dhe t'i adresohem publikut shqiptar. Profesor Videnović, u bë fiks një vit, pak ditë më shumë se një vit nga sulmi terrorist në Banjsk në veri të Kosovës. Sipas informacioneve duket sikur asgjë nuk ka ndodhur në Serbi për ta zbardhur këtë ngjarje dhe për të dënuar autorët e tij. Ndërkohë që faktori ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara, Britania dhe Franca kërkojnë me insistim një hetim të thellë dhe të plotë. Cila është qasja juaj ndaj këtij realiteti? Mendoj se ka qenë një ngjarje shumë fatkeqe një vit më parë në Banjsk, një ngjarje që besoj se ka lënë të habitur dhe me siguri të tronditur të gjitha palët. Natyrisht, Kosova dhe Serbia e shohin ngjarjen në perspektiva të ndryshme, ndërsa personalisht mendoj this terroristic attack, se ky sulm terrorist nuk ishte në favor të askujt që në pozitat politike të Beogradit. Përkundrazi, ishte ngjarje shkatruese, me efekte shkatruese, dhe mund të shohim pala serbe, fatkeqësisht, po vlerëson personat që kryen, përgatitën sulmin, ndërsa pala kosovare ka nderuar oficerin e policisë që humbi jetën. Mendoj se kjo ngjarje ka ndryshuar dramatikisht zhvillimet në marrëdhëniet Kosovë-Serbi në dialogun dy palësh. Është një fatkeqësi që përgatitësit e këtij sulmi ende nuk janë ndaluar dhe nuk po përballen me drejtësinë. Mendoj se kjo do të jetë një nga gurët kilometrik në bisedimet dypalshme mes Beogradit dhe Prishtinës. Profesor Videnović, duke ndjekur median sociale tuajën, më bëri përshtypje edhe një fjali që ju e nënvizoni përsa i përket qasjes ushtarake të mundshme. Pra, në këndvështrimin tuaj, Banjska është një rast i izoluar, apo mund të kemi Banjska të tjera, apo dhe përpjekje të tjera nga Beogradi për të destabilizuar veriu në Kosovës? Well, I think whatever is concerned mendoj se çdo gjë që ka të bëjë me Banjskën, and when you see we see the heavy army kemi parë trupat e armatosur e rëndshëm që u angazhuan, si dhe kemi ushtrinë që është dhënë në gatishmëri, në gjendje gatishmërie në kufirin Kosovë-Serbi, mendoj megjithatë se konflikti armatosur nuk është qëllimi përfundimtar i Serbisë, si palës serbe. Ajo që kemi në Serbi është një rikthim tërësor i politikave të Miloševićit, edhe sa i takon Kosovës, por gjithashtu
Kemi një politikë që është kthyer në vitet 90 që nuk ka qenë efikase dhe jam shumë i sigurt se në Serbi nuk ka plane për një përballje direkte me NATO-n. Për sa kohë në Kosovë është NATO, nuk do të ketë asnjë lloj përplasje serioze mes dy palëve. Megjithatë, nëse gjërat shkojnë ndryshe, sikurse dëgjuam në Kombet e Bashkuara, në Asamblenë e Përgjithshme, diçka që është quajtur si kushte gjeopolitike të favorshme, nëse këto kushte do të ekzistojnë, atëherë mendoj se do të ketë një qasje ndryshe ndaj rajonit, por jo tamam në formën e një konflikti të armatosur. Ajo që po shohim tani është më tepër ndërtimi një pozicioni strategjik. Profesor Videnović, doja për hir të audiencës që na ndjek të bëja tre pyetje që kanë lidhje me njëra tjetrën, por doja t'i merja veçmas. Si e vlerësoni ju qasjen e politikës e jashtme amerikane ndaj presidentit Vučić në këto momente, duke patur parasysh edhe marrëveshjen për energjinë që u nënshkruan në Beograd mes përfaqësuesve të administratës serbe dhe të ndihmës sekretarit amerikan për energjinë, që u nënvizua si një marrëveshje e rëndësishme strategjike për 10 vitet e ardhshme. Çfarë ju thot kjo për qasjen amerikane ndaj politikës së presidentit Vučić? Ajo që mund të shohim, sikurse e përmenda edhe më parë, në Serbi po rikthehet politika e Miloševićit, por me një qasje ndryshe ndaj faktorit ndërkombëtar. Dhe një nga pikat kyçe të kësaj politike është se duhet të ndërtohen marrëdhënie të mira me të gjitha palët. Prandaj presidenti Vučić po përpiqet të bëjë këtë dhe po drejton një politikë në të gjitha polet, sepse do që të kapë gjithçka. Kjo është një trashëgimi, një lloj trashëgimie e qasjes së vjetër të Jugosllavisë. Pra ka diçka për lindjen, diçka që ofrohet lindjes dhe diçka që i ofrohet perëndimit. Marrëveshja me Shtetet e Bashkuara është shumë e rëndësishme, por nuk jam shumë i sigurt se qëllimi i qeverisë sonë është të vendosë marrëdhënie afatgjata dhe solide me Shtetet e Bashkuara dhe Perëndimin. Mendoj se kjo është më tepër një përfitim të cilin qeveria serbe po kërkon të asiguroj duke i ofruar diçka si lindjes, Rusisë dhe Kinës, ashtu edhe Perëndimit. Të gjitha këto marrëveshje tregtare të qeverisë serbe mund të jenë të mira, dhe e tillë është edhe marrëveshja që sapo përmendëm, e cila po menaxhohet në një moment delikat sa i takon situatës energjetike. Ndaj mendoj se është diçka e rëndësishme dhe kur i sheh politikat nga një këndvështrim i lirë, njëra gjë është kundërshtimi i politikave të Miloševićit dhe një gjë tjetër
është të përballesh me aspektet pozitive që kjo politikë po sjell. Po, profesor Vidanović, ndjesh që ju ndërpres. Doja të vazhdoja duke i përmbledhur dy pyetjet e radhës në një të vetme. Si e vlerëson, çfarë ju thon ju marrveshja që u nënshkrua në Beograd mes presidentit Vučić dhe kancelarit Olaf Scholz për çështjen e shfrytëzimit të minerave të litiumit në rajonin e Jadarit, dhe e dyta, ardhja sërish të presidentit të Republikës së Francës Emmanuel Macron dhe nënshkrimit në Beograd sërish me presidentin Vučić të marrveshjes për blerjen e 13 avionëve ushtarak të tipit Rafale. Çfarë ju thotë ju kjo për qasjen e dy kancelarive më të rëndësishme europiane në raport me Serbinë? Well, first of all, it means that së pari, kjo do të thotë se kjo politikë për të kapur gjithçka nga të gjitha anët ka një farë suksesi në arenën ndërkombëtare. Të dyja marrëveshje që sapo ju përmendët janë pozitive. Nëse marrëveshja me Francën vazhdon, zbatohet për furnizimin me avionët Rafale, kjo do të thotë se kjo do t'i shkoj për mbar edhe opozitës son, do të garantoj se Serbia aktualisht po përshtat linjën e saj të mbrojtjes me NATO. Kjo do t'jetë një gur kilometrik i kësaj përshtatje, pasi nëse investon kaq shumë për aviacionin ushtarak, dhe nëse harmonizohemi me NATO, pse i takon politikave të mbrojtjes, atëherë mundet edhe të përfshihemi në NATO. Ndaj kjo është diçka për të cilën e cila ka një aspekt pozitiv si për Serbinë, ashtu edhe për fqinjët tanë që janë antarë të NATO-s, si që është Shqipëria apo Maqedonia e Veriut. Kjo po bëhet me veprime konkrete. Personalisht, sa i takon marrëveshjes për përdorimin e litiumit me Bashkimin Evropian, i përfaqësuar nga kancelari Scholz, në këndvështrimin tim, është më e rëndësishmja, është eventi më e rëndësishëm që ndodh në Serbi në procesin e saj të integrimit në mos në 20 vitet e fundit, në 15 vitet e fundit. Faktikisht, kjo marrëveshje ka peshën e duhur për Serbinë për të ripërtërir marrëveshjet e vjetra për zhvillimin ekonomik me Bashkimin Evropian, dhe ky akord na tregon se Evropa ka njohur për herë të parë pas shumë vitesh se Serbia ka diçka strategjike për t'i ofruar Bashkimit Evropian, dhe ka një interes të madh të Bashkimit Evropian për të integruar Serbinë. Kjo mënyrë arsyetimi është gjithmonë e pranishme në nivellet më të larta politike dhe ka të bëjë me atë çfarë vendet që pretendojnë antarësimin mund të ofrojnë. Po. Si kurse e thash, ky është një gur kilometrik, kjo marrëveshje pra.
Po, profesor Videnovic, doja të vazhdoja pak më tej, ndërkohë që ju e qartësuat panoramën e raporteve të presidentit Vučić me perëndimin dhe të perëndimit ndaj presidentit Vučić, doja të merja opinionin tuaj për një tjetër element të rëndësishëm. Zëvendës kryeministri i Republikës së Serbisë Aleksandar Vulin viziton Moskën, takohet me presidentin Putin, hap çështjen e rinovimit të marrëveshjes së gazit që do të vi në Serbi pas përfundimit të marrëveshjes aktuale në muajin mars, ndërkohë që ministri i brendshëm Ivica Dačić viziton Pekinin dhe takohet me presidentin Xi Jinping, i cili ishte vetëm pak javë më herët apo pak muaj më herët në Beograd. Si e vlerësoni ju këtë qasje të perëndimit që është kaq i qetë në lëndjen e presidentit Vučić që të vazhdoi dhe të thelloi marrëveshjet me Rusin dhe Kinën, dy vende ndaj të cilit perëndimi ka një qasje tejet agresive në politikën e vet. I see, understand. I think this is very often a question here that we have. Kjo është një pyetje që bëhet shpesh këtu në Serbi, sidomos në radhët e komunitetit ndërkombëtar, kur kemi të bëjmë për marrëdhëniet me Rusinë dhe Kinën. Sidoqoftë, është opinioni im i palëkundur se diplomatët dhe politikanët perëndimor vlerësojnë më shumë, po kushtojnë më shumë vëmendje veprave se sa fjalëve. Ata pushojnë më tepër veprimet e bëra nga pala serbe, që kanë që së fundmi kanë qenë më tepër në të njëjtën linjë me politikat e perëndimit, public policy and you know public involvement, but actually on the level of concrete kanë qenë veprime konkrete. Mendoj se ending one way or another in Ukraine, furnizimi me armë që Serbia po i bën Ukrainës është diçka që jam i sigur se diplomatët perëndimor e vlerësojnë shumë sa i takon sjelljes së Serbisë. Një tjetër gjë që ata vlerësojnë është se Kosova aktualisht hap pas hapi po konsolidon shtetëzimin e saj, institucionet e saj në të gjithë territorin, dhe gjërat po bëhen në terren në mënyrë konkrete, dhe gjithçka e gjitha çështja sa i takon marrëdhënieve me Rusinë dhe Kinën, sikurse e thash, është një politikë që presidenti Vučić nuk po e bën me qartësinë e duhur, duke mos e thënë hapur se me kë do të rreshtohet. Kur shohim disa vende, si që Rusia dhe Kina, janë vende ku shoqëria nuk është e lirë, por në anën tjetër, janë ndërmarrë, veprimet e ndërmarra konkretisht në teren, janë në favor të Serbisë, e cila po shihet si një partner i besueshëm i perëndimit. Për këtë arsye po mbyllet një sy kundrejt Serbisë. Po, profesor Videnovic, doja t'ju pyesja, presidenti Vučić edhe kur pranoi marrëveshjen e Brukselit dhe më pas edhe marrëveshjen e Ohrit, deklaroi se nuk do ta njohë Kosovën si shtet sovran dhe të pavarur, ndërkohë që ndërmjetësit dhe fuqit perëndimore nënvizojnë se ky do të jetë përfundimi apo epilogu i dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Si e vlerësoni ju pikërisht këtë element të rëndësishëm që duket sikur po shndrohet në nyjen gordiane në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë?
Well, I think that this has been actually again publicly stated last week. Mendoj se kjo u tha edhe në Asamblinë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara nga presidenti i Serbisë. Mendoj se marrëveshjet e Ohrit dhe ato të Brukselit po zhvillohen në një mënyrë të heshtur nga të dyja palët. Me të gjitha çështjet kapitale më të rëndësishme që nuk janë zgjidhur ende nga të dyja palët. Dhe ka gjasa që ato të mbeten të pazgjidhura për sa kohë. Those two things are actually de facto recognition do të jenë të bllokuara dhe nuk do të ketë një njohje nga Beogradi të ekzistencës së Kosovës si një shtet të pavarur. Nga ana tjetër, është krijimi i Asociacionit të Komunave Serbe. National majority in Kosovo. So there are these two big pra këto janë dy hapat më të rëndësishëm për të cilët të dyja palët kërkojnë hedhjen e hapit të parë nga njëra tjetra dhe që do të jenë edhe më të fundit, edhe çështjet më të fundit. Të dyja palët duhet të plotësojnë edhe aspektet të tjera të marrëveshjeve që janë shumë të rëndësishme për klasat politike në të dyja anët e kufirit. Ndaj, mendoj se marrëveshja po implementohet gradualisht dhe në heshtje nën sipërfaqe dhe këto dy aspekte kapitale, këto çështje kapitale, si njohja e Kosovës edhe krijimi i asociacionit, do të shihen nga palët përkatëse si fitore. Ndaj të dyja palët po e shtyjnë këtë fitore për të siguruar që pala tjetër të hedh hapin e para. Profesor Videnović, të jam shumë mirënjohës për kohën dhe opinionet që ndatë me shikuesit e Euronews Albania. Shumë faleminderit. Thank you very much. Faleminderit juve. Të nderuar shikues të Euronews Albania, i erdhi fundi dhe emisionit Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për...